Insinu oi, dici ca așum prap, în stil ines ai ce pse ul de crevati. Po ti nu ka argumentet e tjera, nu ka. Nuk mbria do do më dëgjova çfarë debati po bëhet dhe thash, jo s'do të jem parë. Po ja, unë do të them, më fal, s'do të bëj një pyetje. Në vërtetë më marr plusën që kisha unë te kokë. Po, vërtet e morë. Sepse më mësova që ishte ta kishte dhe meritoni. Po është e bardhë në bluzë. Edhe të më dhënë meritoni çfarë? Ju dha Ilnisës. Kush? Dhe... Bluzën? Po. Me kush e dajnë? Se është meritoni që vendohë se qa do të bëjmë me bluzën. Shu kuptova. Tu ta kërkuan? Këtë dhe prindë? Shtu u interpretua. Ta kërkuan njëri? Po bisedoj për bluzën? Kur ti e bërë dhe prindë? Po pra, ra mua vedi dhe bluzën. Dhe? Kë? Po me nisëm pra. Dhe ti, i ka të drejtën, ka të drejtën të bëjë çdo doj me përsa kohë meritoni është ai që është pronari i kësaj bluze, që kjo bluzë atë atua ka në një... Ti përndaj mërë nga kokej? Po, dhe unë e qova të kokej sa jetë të, të mos kishte... Dhe të më kështë pyrë në mua, ke bërë shumë e dim, por nuk po mere me ty sepse mendoj që ti ke ditur që ke bërë dhe nuk duhet dhe t'japë me si në pasus ose asaj e pritshmërisë ta, më thonë drejt, në kërë dhe përmë. Nuk është që shtjet ma japësh kënajsin, se me jep pas një kënajsin me thënë të drejtën. Ti ma shpif me të veprim, sepse duhet më kishe pyetur për raportin që kemi. Qa është të shpif është? Ma shpif. Qa është ma shpif? Qa do të thot? Jo, pra ma thua e ti. Qa do të thot ma shpif? Ma shpif si dhe jote, sepse për konsideratën që... Po dhe mua ma shpif pas taj si dhe jote. Edhe mënyra se si kom drejtojë është tani. Se je shumë arogante me këtë që po thua. Po jo, shumë arogant me veprimin që ke bërë. E ke në stilin tënd. E ke në stilin tënd. E ke në stilin tënd këtë. E ke në stil. E ke në stil. Jo, jo, e ke në stil këtë që të fryesh dikë. Ti? Po kthe edhe shpinën dhe çat duash. Në momentin që ti mua më quan në këtë forum, se më ke quajtur dhe në forma të tjera dhe unë të dhash mundësi. E kupton? Do më qëndrosh të kjo që për pyes? E kupton? Do më qëndrosh të veprimi? Nuk e pëlqej mënyrën që ti më drejtohesh mua. Nuk doja të pyesja në këtë rast. Nuk doja të pyesja, po ty s'i jep prapë kjo të drejtën të më quash kështu. Kjo nuk më të jep ty të drejtën që ti të më quash mua kështu. Sepse je i çon që predikon mirë okay. dhe si lësh keq. Opa. Opa. Do të kishe pyetur, opa. Do të kishe pyetur. Opa. Dhe arroganti e ti, që s'ke pyetur. Opa. Opa. Hep. Po nejse, i pasi këtu të fajnë të klasë nga gjelozia, të bluze shkilojnë. Të e verbon dhe mesaj në shkishon dhe koka kërvati, nuk e kuptoj.